Të ndëruar koleg, ju që akoma shpresoni këto minutat e fundit në reformën territoriale. Këta të pozitës recituan dhe thanë se ne nuk ishim thelluar në analiza, po me i bërë analiz reformës të tyre territoriale, kam frikë se do t'i dalin në dyrnat e larta. Po në dy kuptime, një se janë trashur kaq vite, se nuk a lënë gjë pa vjedhur, të gjitha çfarë prodhojnë, ato mini prodhimet që ka në financë, po i fusin gjep, po edhe dyta se gjithë njësit administrative nuk janë gjithë tjetër, vetë sa qoftë të gjinë, që rrim pinra ki gjithë ditën, edhe aktivizohen vetëm kur fillon 20 ditë i zgjedhjeve. Ne thamë, në fillimisht dhe besuam se reforma territoriale do të ulte shpenzimet, o, e besut, besuam gjithë. Po majmë lushin, të gjitha një misit administrative janë dyfishuar në numër, me patronazhist. Qfa shërbime që ofronin lushin e ju, që të na iluminoni dhe që nuk doni të ndani, që të ketë mundësi të tjera. Cile shërbim, përveç se deri dikur para një muaj, i jepin një certifikat gjendje civile, kryet një punë, me një 5.000 lekë, dhe shkret, tani apret dhe ata, gjunaf. Se keni digitalizuar, keni fut satelitat gjithë në për institucionet shtetërore. Kë keni ju, qëfar shërbime që ofroni njerëzve në njësit vendore, se i meni lekë? Qëfar shërbime që ofroni i fshatit? Ndriqim, ku bënda ki natën, mas orës 5 nuk qarkullon me njëri, se të kaloj njëri në gjitur të fut gishtat në sy dhe që rohesh. Qëfar takse, i vili takse në gjilbrimi, qëfar gjilbrimi kënë? Vetëm jonë që tërfilm në paharat e fshatit. Qëfar i ofroni? Transport. Marim bashkin e lushnje, qëfar transport i ofroni? Po si ka mundësi Lushnja me 14 ish njësim administrativ, ish komuna dhe 2 bashki, shkrien të dyja në vetëm 2 bashki. A thua ti kryetari bashkis, mere tani dhe me gardat dhe me parcelat e jonjit. Jo, mërë jo, ju vetëm se keni heq për ditëm shumë, mundësin njerëzve të kenë shërbime ata që paguajnë. Transport jo, shkolla jo, po njerëzit po i përzini, sepse nuk ju vjen më radha që ai fshatat më të largë të Lushnjës, të kenë shërbim, një, të kenë ato kanalet dytësore që jash kompetencë e bashkisë, sa absolutisht nuk ka i dem farkve të bashkisë, që pjesa dërmuse e Lushnjës është pa kanale kulluz dhe vëdicë, që nuk ka jo rrugë lagje, po nuk ka rrugë kryesore për ty fshat. Pra duhet shkosh në fshat me traktor, në fshatrat e Lushnjës. Tu e shërbimet, kjo është reforma territoriale? Qfarë kursye që ju keni dy fishur numër në punojnësve dhe nuk ofroni shërbimet? Qfarë bët për këta njerës? Absolutisë asgjë. Shtuat radhët e shahave që ka bashkia, punësut militant që nuk e din shkretët asë ku punojnë. Vetëm te keni bërë. Ujësielës, në sport, në të gjitha keni shturë, në qëfar ka shahat bashkit, varda për patronazhistët. Njësi administrative nuk është asë i gjë vetë se meret me patronazhim lista zgjedhore gjithë muajt e vit. Kush erdi, kush iku, ka ka krushk, ku e ka të punësur gjaja në halën teze dhe si dhe bëjmë presionin. Asin loj shërbimi. Më thoni, a japin le ndërtimi? Jo. Vërtetimet e njësive administrative, i njef njëri? O pingat një. Qoni vërtetim e njësive administrative, ministrit jashme, merë do të vullin apostile? E që kemi bërne? Pra ju prapë thoni,
ti qesë e mirë, po, i thush këtu ti këtu për reformën që ke 6 muaj pa edhe rrogat ande nga bashkia Peqin? Farë gjë, mërës janë në gjë, apo ande nga kuksi? Presim. Pra, imagjinoni ku ka arrit kjo reformë territoriale. Ju nga reformë territoriale, po e të qënë reformë territoriale, sepse i gjithë territori nuk pastrohet, koshat digjen. Denoncojmë për ditë që koshat digjen. Erat që kundërmojnë, plerat, gjojt inceneratorit ati e në fjerë, plerat është mullarat, e kemi mulluri qikni, sa e kemi vetë qikë surrati, për isha las vjen vera shpetë. Kemi hedhë qik balë si për ne, kemi mjëllë e pëmë që duke që... Por, atje është bërë mos o zotë. Lushnja në dizet, nga disa loj aromash, shqyqy që vjenë i parin lushnje, po duhet t'jemi ditë bashkë të palme ato aromën e peletave, se në lushnje është bërë katastrofë. U besoj se i pedha ato koshat si ndezin, se... A i shërbim kulturuar kemi nesa i djegim plerat i bjen për shkurt në për kazan. Pra, de facto, ne nuk ofrojmë asnjë lloj shërbimi. Pra, një që të vi nga kolonja nuk ka një urban, do të pagoj 3.000 lek nga kolonja në Lushnje, apo i tjeti nga Zhama në Lushnje, që të vi të marri atë recetën që japin këta të njësi administrativë për të afirmosën bashki. Dhe ne themi kemi reformë. A, pika, miru pafshë. Po, faleminderit zoti Koreshi, fjallën e ka kërkuar zoti Balla për replikë.